Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Një dietë e pasur me fibra vegetale dhe kohës parandalon obezitetin dhe diabetin. Gjithashtu kohësi është shumë I mirë për organizmin si dhe për luftimin e infeksioneve. Përfundimi ka dalë nga një studim finlandez. Studimi tregon se tretësit laktik nuk veprojnë vetëm tek mukozë e zorve, siç besojmë më parë, por kanë efekte të rëndësishme për të gjithë organizmin. Rregullojnë ndër të tjera edhe thithjen e energjisë nga ushqimet dhe mund ta paksojnë atë në 2%. Sipas një studimi të realizuar nga studiues të Universitetit të Howardit, konsumi I përditshëm I kohësit është lidhur me një rrezik mesatarisht 18% më të ulët nga diabeti I tipit 2. Ky është një studim që u krye nga një grup prej 51 meshkuj dhe 238.000 femrave, nga të cilët rreth 15.000 u sëmurën nga diabeti tipit 2. Studiuesit theksojnë se konsumi produkteve të tjera të qumshtit nuk ishte I lidhur me rrezikun e diabetit tipit 2. Ky fundit, I pavarur nga insulina ose diabeti të rriturve, është një çrregullim metabolik I karakterizuar me nivele të larta të glukozës në gjak, në kontekstin e rezistencës së insulinës dhe mangësive relative të saj. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.